YouTube ka filluar me testimin e funksionit të rritë të quajtur Smart Downloads i realizohet për mes aplikacionit që funksionoj në bajistjet me sistem operativ Android. Smart Downloads funksionon në ato mënyrë që shkarkon 20 klipet gjdo javë bazuar në preferencat e përdëruesit dhe kjo bët kur pjesa është e lidur me rjetin Wi-Fi. Qëllimi është të kurset shpenzimi i pakosë të telefonisë mobile kur përdëruesi është në levizje dhe shikon vitët e ti të preferuara Opsion i ri është i qasë shumë vetëm për përdëruesit premium në Evropë, e aktivizohet me njëherë. Ata që duen të aprovojnë duhet të lajmërojnë dhe më 14 shkurt, e aplikacioni do të njoftoj përdëruesit nëse o mungon në apsira në paisje për të shkarkuar e videoklipet. Të gjitha videoklipet rruen në librari me videot e tjera e që mund të jenë shkarkuar më herët.